Më ta nxe, ata rrej ajo. Me rrej. Zama. Me rrej jo. Ja, është për këtë. Muaj bre. Edi. Kapi 4 atë nesër. Fut një këto mëre tona. Po bëjt mëre. Do të mirë. Po. Ku? A bet. Më të ndal për pallë. Ça më vofa. Më të ndal për pallë. Unë kesh e para çto. Jo, unë kesh të erdhë tash. Çe unë këtu jam të erdhë. Unë kesh e parë, po. Është ishte. Unë kesh parë, po. Çe unë ula? Çaq që so ka dëmë më po edhe nga të më ula. A do marr çat komën për mi tan, a? Ane misionin te. Që më ka mërë me nga kurë që kjo ka mësio. E pra. E pra. Ma shumë të qaj që shqitet budal. Lemi marë, lemi papuqet. Alex, taksirati jetë, e bërë në së rapi. Dhe zë cigare në shpejtë, se kjo kur edhe jeste e mëndre. Kam në vëjtë me shtikirë, no? Kjo në kam, ullë kush është, ullë. Kusha maj forti këtë. Një marovi këtë. Ma shkejtë se në. Tu se qëtë. Ma shkejtë se në. Rëzikaj. Rëzikaj dhe... Dhe gjire, i borë dhe hajtë. Jo, në vojtë. Dhe në vanë, sa do të vëtë dhe zë burë. Upon. Tek së rinë bëgë s'kam. Dashni. Burë është hi. Dashni. Bëgë me hi fëjtë cigare. Ani kallë t'i pi edhe hinë. Ta më ndërë në e të starojmë. Po jam qitë një ullë, këni drejtë kështë një. Ja se besaj. Ja se besaj. Trejtë kam. Trejtë kam. Trejtë kam. Në karrik a ma. Kushon karrik. Së rizikaj a ma. Ja, unë ja kjo hinë. Ani, mos rizikaj. Ja, le, ma zhe pas ka kolla. Po dhe ja unë ja kjo hinë, bërë. Se besaj që fika A më ndërët kam shkujtë dhe ka një vëzë me së dhe më të e vërë. Viva klasik, për qitë e simpatik. Ja, për qitë e romantik. Viva klasik, për qitë e romantik. Êshtë më njërë më dëshirë dhe pitë. Se si këmë posë me të të në. Kje ka bo super. Jo, më si shpirt. Edhe Katerina ka bo. Tomë me qipsa për një vejnë në spirt. Le, ma e forë të akune jemi, ja kur e kënë shti Katerina. Jo, në po. Se? E bukurë? Qa ka dhe? Vidja ju në konë. A tash sa bukur, dhe sot e kina modifikuke. Keni me albionën është në qipës në gojë, dhe më rëndë. Gojë me gojë. Pa da më ju që përdo ideja. Pa të në dojë, këna bëqë atë, me qipësa. Mëra pa dyshim dhe pik. Ani, Marionin e më dhe këtë kërkesh. Truri të ik, pa e provuar s'ki ku shkonë. Vi, pa të ti, pa të ti, pa të ti. Sa ku më gjelë o zuqë atë. Ti bës kongër, se su më përthanë me kamerë, ha? E di, ja, sam kallë në ati. Pak e bëjta se jo, upin që e. Pa që ti oj gru, që këta bëjnë. Gjetë gujë. Vetë a e pe, se qëfar gruje, mund të atjetë dikush në kra. Ha, se ty eshe. Më përstako në bo, kastile. E posh, 2 metra, femen, me shku me blenë, me thunaj dhe shkojnë a blenë arsë. A vajtë e shakel ome në këtë rast. Jo, na me nuk me blenë, a i sanë. Hajde maj, hajde da, hajde me njëve. Ja, ka të pas, hajde da nga bina harsh, po mos me shesh ne. Po dhe... E kam drishu, se e këndit, aty do kështë më shesh me të vërtet, po zotin. Po e kam drishu, e a, këndit drishu të. Qërë, vëqë me thunë drejtën, së provoj, këne bu 2-3, këne bu përshet. Ama dhe s'ka pas ku me di qka, ma elhamja kur gjehe, që oj këshia i mirë. Po shkoj për rritë e fëmija. Ti ma shumë ti që ke folë. Po këshia shka dhe është e fëmija. O ju, këshia kjo ko dashë në reaktit. Në thujë, da. A, ishte në thujë, a, ishte dashë në reaktit. A, ishte në reaktit. A, ishte në reaktit. A, ishte në reaktit. Që posë në dojnë dashë atë me njërë. A, i kishë me grunë, a, i kishë me... Dashë në reaktit. Tash kjo nuk e di me ka në ka posë. Kjo në e pyt me ka në ka posë. Këtë mire këne bu, veç kukove ti gruja, i kështë veshti ato të naltat, dilë që qika që ma e malla se nikis, ban. Edo. Edo që ato këne hupë. Ne, ta i kështë pa vesh, bërë një me. Po brajmë ke, unë është të kështë ndrujnë në kanë. Qa me vesh, në pamë? Ma, se këqëre, shumë shpejt në dalin. Ja, mirë, asë njënë si ne, kështë. Po di, që adhë mua. Shumë shpejt. Një pikre të bëllë, mas me gjithë ka. Shka, pa rëzikën me thomë, me të bëllë, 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 me